Mirëmbrëma të gjithëve. Mirëmbrëma edhe juve. Faleminderit shumë për thirrjen Altin. Fillojmë për biznesin edhe për mua. Për citadistin, për biznesin. Okej, unë jam Fisnik Mekaj, që 22 vite jam dentist, që 18 vite jam kirurg oral. Shkollën e kam kryer në Prishtinë, stomatologjinë dhe kirurgjinë orale, pastaj edhe për herë dytë trajnime dhe specializimi në Amerikë. E kemi një klinik në Prishtinë që 21 vjet. Kështu që është Advanced Dental Center. Aty kemi një staf për 36 persona, domethënë kemi 6 doktora, kemi laboratorin ton ku vetë prodhojmë korora, advenir, të gjitha tjerat. Implantet dhe pjesët tjera importojmë zakonisht nga Amerika dhe jashtë, nga Gjermania. Kemi pajisjet më të reja si gjithmonë dhe bëjmë një shërbim shumë të mirë për klienta. Jemi klinike e shumë ambasadave në Kosovë, Kforit, Unmikut, gjithashtu dikon rreth 40-50% pacientave i kemi nga diaspora. Që mendojmë që edhe në të ardhmen të shërbejmë një që kemi shërbyer deri tash. Faleminderit. Shumë faleminderit. Respekt. Shumë faleminderit.